Youth Power në Top Albani Radio. Powered by Youth Tirana, kryeqyteti evropian i Rinis. Nga 11 qershori, ora 18:10 në Top Albani Radio. Miqtë e Albanisë, mirë se rigjemi së bashku në episodin e 7 të Youth Power, edhe me të ftuar shumë interesant si çdo herë tjetër, që qëndroni me ne sigurisht në radio, po një lloj edhe në YouTube ku mund na gjeni fare kollaj edhe çini jo vetëm këtë episod, por edhe 6 episodet e kaluara përpara tij. Kur Tirana është shpallë kryeqytet evropian i rinisë për vitin 2022, duke trumfuar pas një gare 8 fort, duhet thënë, me qytete shumë interesante si pa diskutim që duhet thënë Kazan, që është një nga qytetet më të bukura në Rusi. Festa në Tiranë ishte shumë e madhe. Dhe kjo edhe për faktin që Tirana do të kthehet tani më në një pikë takimi me rinitë shqiptare dhe ato europiane, mes të dyjave, si më thënë. Dhe këtë vit padyshim që Tirana në 365 ditët e tij do të kthehet dhe është kthyer në një pikë takimi reale mes të rinve. Por Tirana si qyteti evropian i rinisë 2022 që stimulon të rinj të bëhen më proaktiv për çështje që i shqetësojnë ata, si edhe më të prirur për shfrytzuar të gjitha mundësitë ekzistuese, po themi në këtë pikë po ja del pak nga pak. Nëpërmjet programit Tirana Kryeqyteti Evropian i Rinisë 2022, të rinj gjenerojnë ndryshime dhe realizojnë fuqitë e tyre transformuese si agjent ndryshimit pozitiv dhe afatgjat. Tirana Kryeqyteti Evropian i Rinisë 2022 është transformimi i të rinjve në agjent ndryshimit në komunitete, duke siguruar që Tirana të bëhet një qytet sa më gjithëpërfshirës për çdo brez. Kështu që me ne sot për të folur eksaktësisht për këtë, ne kemi Ledja Ligun, e cila është drejtuese Youth Power, Fondacioni Dritan Hoxha, që është shumë krenësi veçantë që ta kemi sot në radio me mua, dhe një lloj Emiliano Abedini, i cili është Albanian host, e së bashku do të flasim se si Tirana u shndruan në kryeqytetin e takimit evropian dhe ndikimin që do të ketë kjo në zhvillimin e turizmit vendas. Çuna Gosa, faleminderit shumë që jeni me ne. Faleminderit Ronaldo. Si u kemi një herë? Kjo është e rëndësishme për mua në çdo program që bëj. Është pyetja ime e parë. Jemi mirë, është periudhë vere, është periudhë pushimesh, dhe jemi të lumtur të cilët jemi pjesë e panelit tënd në një nga episodet e Youth Power. Gjithashtu, në momentin që del dielli dhe unë jam tërkohës në teren, në goxha në lëvizje, duke qenë se merrem me Guida dhe me pjesën e videos dhe pra tërkohës në lëvizje, madje i merr mallin ndonjëra ata të shtëpisë. Ajo batuta pra që kur ne ikim dritat kuptojmë që ata të shtëpisë kanë njerëz mirë, ëh? E drejtë. Okej, okay, jo, një nga gjërat e para që më vjen realisht në mendje ty pyes është kur mendojnë që mbas një pandemie që jo vetëm zgjati, okay, siç zgjasin gjitha pandemitë, por edhe na në një mënyrë apo të caktuar devijoi atë kontekstin ton mbi jetën. Sa bukur është thjesht kryeqyteti evropian i rinisë mbas gjithë këtij kaosi, si e shihni ju? Tani Tirana që tihet kryeqyteti evropian i rinisë, për mua është personalisht, kjo është një nga eventet më të mëdha normalisht që ka ndodhur në vendin tonë për post ndeshjes të zhvilluar në 25 maj dhe të ky vit e sjell Tiranën në një dimension të një kryeqyteti evropian. Dhe kryeqyteti evropian me përmasat tepër të mëdha. Domethënë kjo shikohet nga pjesa e aktiviteteve të shumta të cilat Bashkia e Tiranës ka zhvilluar, janë aktivitete të cilat zhvillohen çdo ditë. Ne po ta shikojmë edhe tani vazhdojnë dhe zhvillohen shumë aktivitete në qendër të Tiranës, por jo vetëm. Ka dhe një gjithëpërfshirje në të gjithë pjesën e vendeve të tjera, qoftë periferi, qoftë në vende të cilat janë turistike. Dhe ajo që çfarë vërejmë është rikthimi në një dozë shumë të madhe, mbas Emiliano do flasim më shumë, i turistëve. Pra ka shumë turist, ne pothuajse shikojmë në çdo lokal, çdo vend që ulemi dhe vetë për kafe, shikojmë shumë turist të huaj. Dhe kjo është një gur i mirë qoftë për ekonominë, qoftë për zhvillimin e vendit. Mua më bën përshtypje shumë rini, pra ka shumë të rinj të cilët zgjedhin Tiranën si një destinacion turistik, po dhe Shqipërinë si një destinacion turistik për pushimet verore. Kjo është diçka shumë e mirë, diçka e cila sjell të mira vendit, i sjell benefite dhe për më tepër zhvillon edhe pjesën e qytetit jo vetëm me vendas, pra aty zhvillon më tepër edhe zhvillimi dhe udhëtimet e shumta në botë apo edhe në vende të tjera, sjellin domethënë edhe kultura të ndryshme, pra dhe ato mësojnë nga ne, po dhe ne mësojmë nga ata. Patjetër.
Unë për e vazhdoj diskutimin fiks të kuna e turizmi dhe rali shpiga dhe atomët. E drejt dhe jam mëse i fokusuar, si do mos si që tash tani moment në verës, pra kompletit edikuar pjesës e turizmit. Fatmirësisht, pjesa e pandemis, pra jo valja e madhe ka përfunduar dhe tani Shqipria është kryer një destinacion shumë atraktiv për këta turizë. Nuk po flasim më vetëm për pjesën e grupeve, si që mund të vinin para 3-4 vite që ishin goxha të programuar, që gjithë tjetër e kishin dhe vendet që do të vizitonin e tjera tjera, tani duhet kemi parasysh që vinë dhe shumë të rinj, ma dje unë vetëm javën e kaluar, kisha disa blogere goxha të famshme në nivel ndërkombëtar, të cilat, po të themi, u a thashin në fillim, po nuk besuan, shqiptarët do ju vjedhin zemrën dhe ashtu ndodhi në fund. Ato kanë shumë dëshirë që të rikthehen përsëri. A, kjo është rëndësishme shumë, edhe na bën që ndihemi mirë, edhe në nivel, po themi si publik të thjesh, kur shohim gjëra të tilla, edhe në fakt, edhe unë vetë kam eksperiencë personale, Emiliano, me njerëz që kanë ardhur këtu dhe që pastaj nuk kanë dashur të ikin më. Kështu që kjo është për diskutim një gjë rëndësishme. Po sepse ofron shumë oportunitete vendi, qoftë nga çmimet, qoftë nga akomodimi, qoftë edhe nga restorantet dhe lokalet të cilat nuk mund të gjesh as në Oslo. Për shkak këto që ka Tirana, un kam qenë para disa muajve në Oslo dhe nuk e kishe këtë gjallëri, këtë qytet ka mund të ketë standardin ekonomik, pra standardin jetesës më të lartë, por gjallërinë dhe jetën që ka Tirana dhe si qytet rinor nuk e kanë. Askush, edhe unë kështu këtë e them. Dhe ne jemi ende në atë fazën ku udhurojmë dhe emocione përveç sa thjesht aspektit të shërbyerit të një turisti. Pra ende e ke derën e hapur kudo që shkon, mund të takosh një zonjë, një zotri rrugës, të cilët do shohim me goxha kureshtje, kanë dëshirë të bëjmë foto, kanë dëshirë të shkëmbejnë një diskutim e tjera tjera. Dhe kjo është diçka që ne e kemi ende si aset tonin për t'ja ofruar turistëve. Ta, ngrëtësia sociale, si me thënë. Mikpritja edhe ajo friendly që ne jemi. Shpia e shqiptarët është e zotit edhe e migut. Kjo është rëndësishme. Po, kur vjen puna pasajt e të rinjë që takohen në Tiranë, a mendoni që kjo shërben edhe për të... Po themi për të patur një qasje më të vërtet edhe më të kuptueshme të sfidave që ne kemi, a i sjell kjo të rinë shqiptar më afër Europës, më afër perëndimit, si u duket? Absolutisht që po. Unë di që një nisë e cila po zhvillohet këtë vit, gjatë verës, është e Germini, që e cila është një organizatë që operon në Kosovë, po tani po operon në Shqipëri, dhe ato kanë një nisëm të një projekt i cili është zhvilluar në Izrael dhe po e zhvillojnë edhe në Shqipëri, ku të rinjtë të diasporës, pra që janë të lindur atje ose që kanë vite që jetojnë atje, po i sjellin drejt Shqipërisë. Ato pothuajse janë me mentalitet të vendit ku ato jetojnë, pra nuk kanë asnjë lloj lidhje përveç Instagramit, videove apo të afërmve të tyre me vendlindjen. Ato po i sjellin këtu për të vizituar dhe për të krijuar dhe ura bashkëpunimi. Dhe njëta gjë po funksionon edhe me të huajt, pra shpeshherë organizata të huaja që sjellin rinin, një ndërto është edhe Gizi që mund ta përmend, që ka sjellë profesionistët për të punuar në Shqipëri dhe për të dhënë eksperiencën e tyre. Kryesisht janë mosha të reja, pra mosha rini, të cilat mund të ketë facilitete më shumë nga ana e familjes apo dhe nga pjesa e jetës së rutinës të përditshme, pra është më e lehtë për një të ri i cili mund të vijë të eksperimentojë me një kontratë pune në Shqipëri disa vjeçar, sesa mund të jetë për një i cili është familjar dhe i duhet dhe shumë kohë të merret edhe të ta organizojë ditën e tij. Ka shumë të cilat po zhvillohen dhe ka shumë të rinj të huaj, të cilët duan të vinë të jetojnë në Tiranë. Siç edhe shkëmbimet ndërkulturore janë të shumta, që po zhvillohen qoftë nga Bashkia e Tiranës, po zhvillohen qoftë edhe nga projekte të ndryshme dhe një ndërtosh Youth Power, i cili ka si qëllim për më tepër zhvillimin dhe e paneleve ku të rinj të diskutojnë. Siç ke bërë dhe ti Stenaldo me shumë të rinj që ke pasur këtu të ftuar, un jam për veten time jam shumë pro zhvillimit të këtyre projekteve, të cilat një lloj unë, Lidia. Po, sepse këto un ne jemi të tingopur me debate politike, ne jemi të tingopur me diskutime boshe, ne jemi të tingopur me, do më thonë, debate të cilat tek e fundit mund të jenë një minutash i çuar shterpi i gjithë, dhe ne duam të rinj të cilët mund të japin idetë të tyre, mund të tregojnë startupet, inovacionet, apo qoftë edhe një rrahje mendimesh që mund të zhvillojë një aspekt të ndryshme të jetës në Shqipëri. Dhe them se panelet e tilla nuk duhet të jenë vetëm me Youth Power, e cila zhvillohet te Top Albania Radio, një radio inovatore e cila është gjithmonë promotore e të rinjve. Ka qenë që në fillimet e mia që kam filluar punën në Top Channel dhe vazhdon të jetë edhe
më shumë do të thënë. Non stop on the top, ja. Po, normal. Kështu që dhe e gjitha kjo vjen që ne të vazhdojmë dhe t'i bëjmë në formë jetese, pra mos jemi vetëm në atë stilin që duhet të dëgjojmë politikë apo duhet të dëgjojmë. Nuk ndodh në asnjë vend botës që ti të kaq e fokusuar te pjesa e problematikave, qoftë edhe banale, të pjesës politikës. Shikohet dhe dëgjohet, zëri i trimit duhet të dëgjohet. Është drejt shumë. Duhet patjetër të dëgjohet, sepse shkon në një progres të një çështje, ngritja e një kauze nga një njeri i cili e shikon me një sy komplet, domethënë pa ndikime të tjera, mund të çojë në zgjidhjen e një problemi. Dhe pse ato të mendojnë gjithmonë që të emigrojmë për të zgjidhur për problemet kur mund të gjendet edhe zgjidhja këtu. Olë, si me ndonë të Milano? Nuk i heq as një presje. Ja, duhet të them falenderit Ledjes për këtë. Është shumë e rëndësishme Milano, shumë e rëndësishme që të kemi njerëz që e shohin fakt që kanë edhe fuqinë për ta parë nga ky këndvëshim apo jo. Është më së drejtë, se realisht, pra e dim që të rinjt janë motori të ardhmes dhe kjo gjë nevojitet, sidomos vendit ton, i nevojitet jashtë mase dhe duhet të themi që pavarësisht gjithë problematikave që ekzistojnë në Shqipëri, këtu gjenë ende shumë të rinjtë të cilët kanë ende dëshirë që të investojnë në Shqipëri, po këtë të rinjtë më faqe të ndërpresë dhe të ardhmen të startupeve, të cilët janë fantastik. Domethënë mund të konkurrojnë edhe me vende si Gjermania, Italia, pra ne kemi vërtet të rinj, të cilët me startupe dhe me ide inovatore janë në nivelet ndërkombëtare, domethënë nuk mund mos themi që mund të jenë paralelishme të huaj. Do shtoj edhe pjesën e punës freelance, e cila ka dhënë mundësi shumë të rinjve që mos largohen nga Shqipëria. Pra, në momentin që ata fillojnë dhe bëjnë atë koston e tyre të jetesës, thonë, "Okej, okay, dakor, unë ndaj po punoj me 2-3 kompani amerikane, dhe pse duhet të shkoj dhe të jetoj diku në Evropë kur jetoj shumë mirë këtu?" Dhe kjo gjë ka bërë të mundur që me anë të kostos së ulët të jetesës, ata po lidh përsëri me pjesën e turizmit, se aty normalisht kam goxha më shumë informacione, ata kanë mundur që të eksplorojnë vendin e tyre dhe kthehemi prapë te pandemia, fal pandemisë, ne arritëm të njohim Shqipërinë tonë. Dhe kjo gjë erdhi me anë të këtyre të rinjve, të cilët normalisht kishin këtë guximin dhe kishin këtë dëshirën e madhe që të shkonin të eksploronin dhe duke nisur që këtu nga Tirana, pa shkuar më tej nëpër Shqipëri, pasi nuk njihnim asgjë realisht. E drejtë, gjithë që po na dëgjoni tani on edition në Top Albania Radio, në aplikacion ose në radio, nëse keni radio klasike në shtëpi ose në serin makinë, ose po na shihni në YouTube në kanalin zyrtar të Top Albania Radio. Unë dua t'ju them që Tirana Kryeqytet Evropian i Rinis 2022 simulon të rinë të bëhen më proaktiv për çështje që i shqetësojnë ata, si dhe më të prirur për të shfrytzuar mundësitë ekzistuese në mënyrë që të bëjnë përpara. Dhe një falënderim pa diskutimin takon edhe Kongresit Rinor Kombëtar. Ledja, unë do të pyes një çik për Youth Power, sepse besoj që në këtë program kam një pjesë në këtë gjë që bëhet këtu, por do të kuptoj ndoshta një çik më thellë se kush është realisht qëllimi më i madh i tij, edhe besoj që askush nuk mund të na thotë këtë më mirë se sa ti. Youth Power është një projekt i cili zhvillohet nga Fondacioni Dritan Hoxha, fondacioni mediatik i cili operon në fushën e medias kryesisht dhe zhvillon projekte të cilat kanë të bëjnë me gjërat, do të thënë projekte mediatike, inovatore, të teknologjike, por edhe kryesisht ne një stimul shumë të madh i japim pjesës së rinisë. Kjo për faktin sepse vet televizioni Top Channel është bërë nga të rinj, pra ne kemi qenë të gjithë në moshën unë 17 vjeç për veten time, para 20 vitesh dhe do të thënë të gjithë ne kemi qenë të rinj dhe ajo u ndërtua nga të rinj dhe fokusi i fondacionit është edhe pjesa e promovimit të rinjve dhe projekti Youth Power pikërisht vjen në vitin ku Tirana është kryeqyteti evropian i rinis dhe vjen në një platformë mediatike me Top Albania Radio, pra është një prodhim i Top Albania Radios, ku të rinjve ju është dhënë mundësia për të folur, për të diskutuar dhe për të trajtuar tema ose qoftë edhe për të promovuar për pjesën e tyre në fusha të ndryshme. Pra janë debate konstruktive, debate të cilat me anë të radios është një platformë që ju jep mundësinë që ato të flasin dhe zëri i tyre të dëgjohet. Ti me sa di ke bërë shumë tema, ke pas gojë të ftuar qoftë nga Kongresi Rinor, qoftë edhe nga pjesa e Tirana Youth, ku ke hasur edhe pjesën e temave të tyre apo dhe problematikave apo edhe çështjeve që ato po diskutojnë. Dhe kjo platformë synon që të jetë një gjë në një kozgjatje më të gjatë, pra mos jetë thjesht në disa javë që zhvillohet, por të i kthehet në një lloj norme për të zhvilluar gjithmonë rinin dhe për t'ju dhënë atyre hapësira dhe pastaj mos kemi rinit i cili thotë dhe zëri jo nuk dëgjohet apo neve nuk na merr njëri parasysh kërkesat tona, se po të shkosh tek fakulteti i
qoftë edhe i gjuhëve të huaja, apo qoftë edhe filologjikut, të bësh disa vox pope, mua më ka rastisur që të dëgjoj disa vox pope, thonë, jo dhe nuk na dëgjojnë, jo nuk shu. Pra, duhet ndërtimi këtyre platformave që zëri tyre, pra të kenë dhe ato hapsirën e tyre, qoftë mediatike, qoftë edhe në rrjetet sociale, sepse dhe ato ka një zhvillimin e tyre. Dhe kjo është një promotor dhe një nisje, një edhe një mindset i të ri, pra të kemi edhe një lloj mënyre të re, se ne në moment që bëhet një debate apo qoftë edhe kështu pa panele, diskutimi është politik, diskutimi është për problematika apo nuk e di, domethënë e ka tendencë pse për të ngatruar debatin me sportin, debati është sporti më i shëmtuar nga gjithë sportet se nuk fiton dot kurrë asgjë. Po, edhe pastaj. Kurse këto janë debate konstruktive, debate të cilat i japim një hapësirë dhe pse jo, mund të kemi edhe në të ardhmen edhe të ftuar në për debate të tilla dhe të huaj, të cilët mund të sjellë Emiliano, që i ka vizitor dhe janë shumë të, domethënë është një gjë mund të kemi edhe nga Kosova, sepse edhe ndërturja e kulturave dhe vendeve fqinje, domethënë ne jemi shqiptar dhe ato jemi dhe të Kosovës shqiptar janë, por ndërthurja e dy mentaliteteve, qoftë të Prishtinës dhe të Tiranës së bashku, sjell goxha, domethënë edhe ndërthurje dhe sjell edhe zhvillim. Siç edhe Emiliano normalisht mund të flasë për rinin që vjen. Si është mosha e rinis këtë vit? Vjen vit të rinj shumë se Emiliano do ta di këtë strategji. T'ja bëjmë një pyetje. Forca, themi turistë përsëri, në patjetër. Pra te kishe pyetje. Po për të rinj të them, si është pjesa e rinis? Realisht pra është shtuar jashtë mase, këtë gjë e kupton në forma nga më ndryshme, vetëm të qëndrosh këtu në sheshin Skënderbej dhe ti do shikosh që ke shumë të rinj. Janë disa ture që ofrohen dhe prapë shikon një grup shumë të madh të rinjsh. Mjafton të futesh në rrjetet sociale, sidomos TikTok, Instagram e tjerë, se Facebooku normalisht nga të rinjt. U plakë në Facebooku. Jo? Dhe shikon që ka shumë të rinj që vinë dhe kalojnë kohën e tyre këtu në Shqipëri dhe kjo gjë ka bërë Shqipërinë shumë më të aksesueshme, ka bërë Shqipërinë i ka dhënë një vizibilitet shumë të madh. Këtu duhet të përmendim shumë dhe disa nga festivalet e muzikës elektronike që ne kemi tani më në Shqipëri. Pra, deri para 3-4 vitesh mund të zhvilloi një në vit dhe normalisht të gjithë shkonim atje, por që nuk është se kishte shumë të huaj që ishin pjesë e këtyre festivaleve. Tani më ka festival ku gati 80% e pjesëmarrësve janë të huaj dhe pak janë shqiptar. Kjo është gjë e mirë, pasi duke ardhur nga eksperiencat personale, është shumë bukur se mësosh dhe me një frymë të re të festuarit, të personave, të interkulturalitetit. Dhe kjo gjë personalisht mua më ka pëlqyer dhe do vazhdoj gjithmonë që ta mbështes si formë. A kjo është e rëndësishme. Dhe pse jo të kthehet edhe Tirana në një qendër si zhvillohet në Milano, në Rom apo në Athinë që ka koncerte të këngëtarëve të njohur botror, kjo sjell edhe turistë huaj, jo vetëm vendas, që mund të jenë pjesë e këtyre koncerteve. Edhe kemi patur pak nga pak, domethënë kemi një rritje të shkëlqyer në këtë dimension, pa ta shohim nga këtë ndryshim. Po Emiliano, kush është ajo, apo themi ajo aspekti kulturës shqiptare dhe jo vetëm që i fascinon më shumë të huajt kur vijnë këtu? Si është nga eksperjenca jote? Nga eksperjenca ime, siç ta përmenda edhe pak më herët, është afrimiteti me këta turistë. Pra ngrohtësia që u jep këtyre turistëve dhe fakti që u tregon shkoj se ne jemi të gatshëm këtu, që realisht ju mikpresim me çfarë do lloj nevojë që mund të keni apo çfarë do lloj ndihme që kërkoni, gjithmonë do të gjesh një shqiptar të ri, të re apo të çfarë do lloj moshe që do ndihmoj. Mua më ka ndodhur përsëri këtu në sheshin Skënderbej, kam pasur disa miq të mi të huaj, të cilët po donin të merrin disa orientime dhe të shikosh që nga një person u mblodhën 3-4 persona, pavarësisht që nuk është se po e çoni tek pika ku do dhe të shkonte, thjesht ishte dëshira e madhe për ta ndihmuar dhe në fund normalisht arriti tek pika që po kërkonte. Pra di të them se këtë gjë e gjen këtu e para. Pastaj duhet të kemi parasysh di shumë elementë të kulturës tonë dhe të identitetit tonë. Pra mund të përmendim shumë bukur vallet dhe këngët tona. Unë jam nga jugu i Shqipërisë dhe është e pamundur që turistët e mi të mos dëgjojnë një herë isopolifonin labe. Exact. Unë, me kaj sa kam mundësin gjithmonë nivele amatoreske, gjithmonë u ofroj mundësin që të dëgjojnë diçka nga zona ime, përse nga pjesa jugu, nga Tepelena. Herë tjera do të bëjmë një isopolifoni bashkë, që është më thirë, më thirë ku në është ka kuriozët. E bëjmë përsëri këtu, se sheshi shqiptare, sheshi Skënderbej dhe mblidhemi, dhe duhet gjithashtu të përmendim kulinarinë. Aha. Kemi, pra Shqipëria ka fatin e mirë që ndodhet në Mesdhe, është rrethuar nga shumë kultura të tjera,
kuzhinë, siç është ajo italiane, siç është pjesa greke, kemi kuzhinën tonë autentike, kemi pjesën e Ballkanit gjithashtu. Është fuda aziatike shumë tani. Pra gjen çdo lloj gjëje. E rëndësishme. Në këtë aspekt, çdo lloj dimensioni që kërkon vjen në Shqipëri, vjen në Tiranë dhe i gjen. Në aspektin e jetës së natës, pra, sido që themi, duhet të themi që dimë të festojmë. Patjetër, këtë do të thonë kjo është po, dimë vërtet të festojmë. Edhe për pjesën e valleve ka shumë grupe të rinj, të cilët aplikojnë në mënyra, për shembull un kam qenë në Rajt, në Librazh, dhe ishte ato valle e Rajtës, dhe në Rajt, domethënë kishte grupe të vogla, por që zhvillonin të moshave, të them 12, 11 vjeç, domethënë janë shumë të vegjël, por që normalisht kjo është që një gjë e trashëguar dhe një gjë e cila duhet të promovohet. Pra një instrumentist i vogël që luan instrumente të cilat janë të muzikës popullore, një që kërcen vallet popullore dhe ka shumë. Ato thjesht duhet që të kenë më shumë vizibilitet dhe të kenë edhe më shumë pjesë domethënë të kësaj, sepse ne kemi filluar dhe po i promovojmë dhe ato pjesën e popullore. Po më i vogël. Aha. Pra normalisht i ri jam akoma. Normalisht. Por ne sa jemi pjesë e këtij paneli, jemi të rinj akoma, kështu që pra jemi pjesë e panelit, Stenaldo na quan të rinj tani. Kështu që është një jetë në çdo rast, që e rrezatoni këtë gjë. Ndjesha më i vogël, normalisht edhe kjo pjesa e muzikës tradicionale e tjera ato përsëri po lidh me zonën time dhe nuk është se më jep të ose të paktën përpiqesh atë shmangesh, pastaj me të rritur dhe me të kaluar eksperiencën dhe me të luftuar dhe kupton që realisht ore pasi kemi një lloj elementi kaq me vlerë, të cilin duhet ndihemi krenar që kemi dhe duhet normalisht ta teçojmë dhe ta, pra si fillim me personat që na rrethojnë ta transmetojnë dhe më pas të kaloj brez-pres-presi, që është shumë e rëndësishme. Mua realisht më pëlqen shumë pra kombinimi ynë kulturor. Edhe të rreqet dhe të huajt shumë, sepse shikoj që ka konsume popullore deri tek mënyra e muzikës, ajo i të rreq shumë. Leti tani më duhet të bëj një pyetje relativisht retorike, sepse mendoj që e di përgjigjen duke të të njohur edhe nga kaq pak minuta sa kemi kaluar bashkë. Po ti sigurisht ke eksperiencë shumë gjatë në media me radhë. Po të duket sikur ka shumë pak programe që janë realisht për të rinjtë që nuk i përkasin showbizit në Shqipëri. Ka shumë pak. Do të thonë të ktheva të përgjigja ata që ti mendoje. Ka shumë pak dhe prandaj dhe ne po ndërtojmë emisione të tilla për t'u dhënë zërin të rinjve në formën më konstruktive, sepse ndërtohen projekte, un kam parë disa projekte, por nuk janë, domethënë, me të gjithë ato mundimin që kanë bërë, domethënë, nuk kanë atë pjesën konstruktive, pra të deri vërtet ato për ato individin cili mund të jetë 20 vjeç, 19 vjeç dhe ta ndjerë në të gjithë dimensionet e tij. Të rinjt kanë një potencial shumë të madh për të shprehur, qoftë për të zhvilluar mekanizmin e të gjithë ekonomisë shqiptare apo të zhvillimit të turizmit në rastin e Emilianos apo të zhvillimit të teknologjisë. Dhe këtu domethënë duhet vërtet të ndërtohen projekte të tilla, pra të kenë hapësira jo vetëm showbizi, jo vetëm politika, jo vetëm ku ne jemi fokusuar dhe direkt në Instagram apo në Facebook apo në TikTok shikojmë to videot e para të lajmeve të showbizit, ato patjetër që duhet jetë se ato janë pjesë e jetës siç janë në çdo vend të botës. Sigurisht. Por duhet edhe të ketë dhe shumë më shumë hapësira për të rinj. Pra mos krijojmë vetëm një rrugë suksesi apo jo. Jan, unë shikoj vërtet domethënë disa emisione që zhvillohen Top Albania Radio, e Wake Up-i apo këto që kanë të ftuar vazhdimisht të rinj të cilët kanë vërtet histori suksesi dhe kjo është është një start shumë i mirë, jo, është një start shumë i mirë, sepse më e dëgjoj gjatë kohës që shkojnë për në punë, në mëngjes në radio dhe e dëgjoj dhe ka vërtet domethënë personazhe dhe është kjo është një gjë shumë e mirë, sepse nuk ka vetëm personazhe të cilat janë të konsumuar apo të konsumuar, apo që nuk qoftë ne kemi edhe një problem të madh që unë e shikoj që një personazh ftohet për shumë tema. Mm-hmm. Domethënë nëse un kam një fokus i cili mund të jetë pjesa mediatike produksioni kryesisht, domethënë aty ftohet edhe për modën, ftohet edhe për nuk e di domethënë shumë gjëra të tjera për politikën apo mos se zgjas mos se jo qëndron. Unë mendoj që qëndron plotësisht. Është kjo është një prandaj të rinjve duhet dhe nga të rinj mund të nxjerrë edhe potenciale shumë të mira që mund të jenë qoftë në fushën e gazetarisë, qoftë në fushën e teknologjisë, qoftë edhe në fushën e modës, qoftë edhe në të gjithë fusha, pra por duhet t'i jepet një lloj hapësire. Unë jam gjithmonë për dhënien e hapësirave dhe për zhvillimin
dhe për motivimin e pak të rime, se ndodhë në njëherë që nuk motivohen nga një brezin qik më i rritur, sepse i shikon edhe si rrezik, sepse brezit tani i ri është shumë i zhvilluar, i kap më shpejt gjërat, është më i adaptuar me teknologjinë, ndodhë njëherë shikohen edhe si rrezik, qoftë për zërin e një vëndi punë, dhe më dhënë shkojmë deri në këto nivel, dhe më dhënë që shkojmë nga që është më i adaptuar, qoftë edhe mund tjetë edhe më i zotit, dhe më dhënë, sepse tash i brezat, një brezi le ta fetën brezi tjetër. Po ka ende kokrisur, për pavarësisht gjithë këtij presioni që apo shpjegove ti, ka ende kokrisur të rinj, të cilët pavarësisht gjithë presionin që po kalojnë, arrin të çajnë dhe arrin të marrin diçka që kërkojnë, pra arrin të marrin atë pozicion e punës që dëshirojnë. Absolutisht, po, atë po thoja, kjo është, ka... kjo është ende gjë që pra të ofron pak shpresë. Po, absolutisht. Do ketë vazhdueshmëri gjithë kjo situatë. Absolutisht, dhe nuk është vetëm tendenca që ne duhet të ikim nga ky vend, sepse ti un jam e mendimit që okay, mundet disa vite të lëvizësh për qoftë eksperiencë apo qoftë edhe për një zhvillim pune, sepse edhe vetë personi, domethënë duke lëvizur më shumë sjell një kulturë të re. Duke vënë, por duhet të rikthesh prapë në vendin ton, sepse vendin ton ne do të bëjmë. Ne nuk do presim tani që do e bëj italiani, do e bëj gjermani që do vi si turist këtu. Domethënë ne jemi po ato të cilët mund të punojmë disa vite në një vend tjetër, por atë eksperiencë të mundohemi ose është një nga gjërat më të mira që po bëjnë disa biznesmen të diasporës që po ndërtojnë projekte këtu në vendlindje. Pra kanë vite që punojnë në vende të ndryshme të Europës apo qoftë në Amerikë dhe një pjesë të kapitalit të tyre po investojnë në vendlindje. Tani edhe rinia nuk duhet të shikoj gjithmonë që unë duhet të ikë sepse nuk ka fushë me lule. Nuk ka absolutisht fushë me lule. Nuk mund të presësh tani që Gjermani do të hapi derën edhe të thotë, domethënë ose italiani gjithë ka procedura, ka kontrata pune, ka shumë avari dhe do ta nisësh nga zero, kurse në vendin tënd them me pak përpjekje dhe me punë, mbi gjitha me punë, sepse rinia duhet këtu dhe të edukohet pak me stilin e punës. Sepse ka një pjesë përtacie, pra që nëse unë nuk më dështoj një herë, dështoj dy herë, dështoj tre herë, pastaj flej gjumë gjithë ditën dhe pres më vi nga qielli, kjo nuk është e drejtë, sepse nëse do shkosh në një vend evropian, ti do shkosh do tentosh edhe 20 herë, do dështosh edhe do fitosh të 21-ën pastaj. Absolutisht. Qëndron. Unë e pata shumë për kënaqësi që kishte të dyve sot në panel për këtë diskutim, edhe me vërtet që e shijova shumë këtë episod të 7 Youth Power, Ledja dhe Emiliano, një lloj faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë Tenaldo. Të uroj shumë suksese edhe faleminderit. Ledja. Edhe vetëm bar, oh yeah. Ja, do kemi edhe fëmijët e vegjël që janë brezi i ri këtu që i kemi nga pas. Janë 15 vjet më vonë dhe keni Youth Power në radhë. Do jemi këtu në vendin tonë. Dhe ne do jemi ato që do i shoqërojmë. Absolutisht. Okej, shihoni radio, na ndiqni në YouTube edhe Ciao Jungle, Senaldo, Ledja edhe Emiliano po një vonë. Youth Power në Top Albani Radio. Powered by Youth Tirana, kryeqyteti evropian i rinis. Nga 11 qershori ora 18:10 në Top Albani Radio.